Gjatë 24 orëve të fundit në territorin e vendit tonë janë regjistruar 25 vatra zjarri, nga të cilat 19 janë shuar, ndërsa 6 mbeten ende aktive dhe janë nën monitorim të vazhdueshëm. Një vatër problematike për shkak edhe të terrenit të vështirë është ajo në fshatin Shëngjin, të njësisë administrative fan të bashkisë së Mirëditës, ku zjarri ka përfshirë një sipërfaqe të madhe me kullot, shkurre dhe pisha. Aktualisht zjarri është nën kontroll dhe nuk paraqet rrezik për zonat e banuara. Gjithashtu mbeten ende aktive vatrat e zjarrit në Surroj dhe Shishtaves, bashkinë Kukës, Skurej, bashkinë Kurbin, Sopot, bashkia Delvin dhe Luf, bashkia Buk. Për ato nuk përbën rrezik për qytetarët dhe zonat e banuara. Në operacionet e fundit për shuarjen e zjarreve janë angazhuar 128 forca zjarrfikse, 80 forca ushtarake, 17 efektiv të policisë, 69 nga strukturat e emergjencave civile të pushtetit lokal, 14 punojës administratës të zonave të mbrojtura dhe 42 pjestarë të shërbimit pyjor, janë bashkuar shuarje së zjarëve dhe 52 vullnetarë. Në operacion është përfshirë gjithashtu edhe helikopteri Cougar, duke ndihmuar strukturat operacionale.